Dita e dytë e liberalizimit të masave kufizuese kundër koronavirusit i ka gjetur qytetarët në radhë të gjata dhe fluks në zyrat e shërbimeve. Radhët më të gjata u krijuan në pikat e shërbimit të Bankës Kombëtare Tregtare, ku qytetarët presin me orë të tëra për të kryer procedurat që u nevojiten. Qytetarët thonë se kërkojnë shërbime që u duhen tani si hapje e llogarisë për pagën e luftës apo edhe pagesa e kredive, ndërsa shprehen të shqetësuar për rradhët e gjata, duke fajsuar bankën se nuk ka marrë masa për t'u përgjigjur fluksit të qytetarëve. Një orë gjysmë. Çfarë shërbimi? Arka. Arka për derë kredi. Që paguajmë këtë mujore. Në orarin për shumë ne kemi për shumë një orë gjysmë. Si do i dalin gjithë këta njerëz? Nuk e kuptoj tani. Me këtë lejë që ne hapja dhe një orë e gjusë nuk kemi mundësi ollë. Më herët kanë qenë punojësit e policisë që ruanin distancimi social, por tashmë nuk ka as punojës të rendit për të borë udhëzimin e qytetarve. Mes personave që janë të detyruar të presin në radhë të gjata, ka edhe pensionist, të cilët e kanë kategorikisht të ndaluar daljen nga banesa pasi janë kategori rreziku. Radhë të gjata u krijuan edhe në pikat e usjellës kanalizimeve, ku qytetarët pristin për të paguar faturat mujore. Ujn, dritat i gjithësore. Pavarësisht hyrjes në fuqit masave lehtësuese, qytetarët shprehen se nuk arrin të marrin shërbime gjatë orarit lejuar për daljen nga banesa.